Shet potenciale të këtij varianti i cili thuhet që prej ordin e ka prej vendeve të Afrikës, gjithësisht pjesës jugore të këtij kontinenti dhe i ka vendosur në alarm, në breng, në panik disa vende të ndryshme, sa duhet të jemi të shqetësuar për këtë variant? Faleminderit edhe një herë. Së pari, gjithë profesionistët shëndetësor, ata të cilët merren me këtë problematik e kanë thënë edhe më përpara që ky lloj virusi përson mutacione dhe është e pritshme që sa më shumë virusi që çarkullon, sidomos tek vendet me nivel të ulët të vaksinimit, gjasat për sulm mutacione janë të ngjalta. Në këtë rast edhe varianti Omicron ka përsosur disa mutacione ku fatkeqësisht ka përsosur të gjitha mutacionet në një, duke krahasuar me variantet paraprake. Mirpo është një lloj shqetësimi, mirpo pa panik, unë ashtu e konsideroj sepse deri tani nuk ka dhëna të sakta se si mund sillet ky variant, përveç faktin që është treguar pak a shumë që mund të jetë më i përhapur, mund të përhapet më lehtësisht se sa variantet paraprake, mirëpo ne nuk e dim se sa do të ndikojë në agresivitetin e smundjes apo në hospitalizim. Kështu që duhet të presim disa dhëna brenda 2-3 javëve për të kuptuar më sakt se a mund të jetë edhe më i rrezikshëm se sa varianti paraprak Delta. Edhe një çështje tjetër po e shoh ose spaku prej deklarimeve prej kumtesave që i kanë pas kompanitë që merren me prodhim të vaksinave, thonë se u duhet edhe pak kohë për ta vërtetuar nëse vaksinat ekzistuese janë efektive edhe ndaj këtij varianti apo duhet të prodhohen vaksina të reja. Sa kohë pritni që kjo të ndodhë ose kur mund të merret vesh? Atëherë, puna jonë këtu, unë merrem zakonisht me ulëmtime shkencore të cilat kanë bënë me matjen e efektit vaksinave në mbrojtjen ndaj hospitalizimit. Sa i përket kompanive farmaceutike, ato zakonisht e kanë interval kohor rreth 2-3 javë për ta kuptuar se sa mund të ndikojnë vaksinat në neutralizimin e variantit të ri. Ne presim si të gjithë që të shohim këto rezultate. Mirë po, në mënyrë teorike, mendimi im është që nëse mutacionet janë të shkaktuar tek ky variant janë të gjitha në një, atëherë nëse vaksinat kanë pas një lloj efektiviteti tek varianti i parë alfa apo ashtu dhe tek varianti delta, atëherë në mënyrë teorike mund të ketë efektivitet edhe tek varianti omicron. Mirë po, sa është ky efektivitet nuk e di, mund të jetë lehtësisht më i ulta apo mund të jetë i njëjtë, pritet që të përfundohen rezultatet nga laboratoret. Ndërsa në botën reale duhet të kemi hospitalizime apo të shikohen gjërat në aspektin e infeksioneve, hospitalizimit dhe progresimit të smundjeve për ta kuptu se sa ndikojnë vaksinat në mbrojtje ndaj hospitalizimit dhe përparimit të smundjes. Për momentin, rezultatet duhet priten dhe dhënat duhet presim nga, sidomos nga Izraeli apo nga Afrika Jugut. Do t'ju mbajnë e lidhje edhe një 15-20 minuta, jo mi vedishëm për diferencën kohore, por është edhe një pyetje që mund t'a trajtojmë më vonë, ndërkohë.